Zgjatën shumë, së mgan me... Po, are, lerat muhabet, ore, për të pa preferuar. Për kënë? Për atë të pa preferuar. Jo, për nominime, ti që nominime? Po, jo, mërë, bur, që do mërzitën të një ashtu, shkoj ke punë. Dhe gjo, mirë, mirë, po nuk ka lidhje, se ishin dhe shumë të preferuar. Edhe, ke shumë e shpejt. Edhe, ishte shumë... E shpejt, është i gjë, në jërë ndodhë që thonë është i fort, qëta votojmë, e ke pasysh? Jas, jas. E është i fort, qëta votojmë, ti ngele, është bop. Se di unë ata, e di unë si shkone ne. Say my name, say my name. Se të nuatin e kamon se si është loja e ashtë, unë i kam ato... E me ndonë, bro? Po pa tjetë, ma... Si e shikon? Po e dion, po mirë, shumë mirë është situatë e ashtë. Një ngu ditje e këshu momentale, po që më të dhëtë. Qapi i ke i mua bet, jo 20 vjeqare dhe unë tu, tala edhe mori, brap, e shtëngoj fort edhe... E boni, jo ti... E tha 30 herë, e tha. Se përngëshu e, sigur qesh edhe ngjesh. E mërzit shumë atë? Jo, që e mërzit. Aty ishte rasti këtu, po këto lërat le di bëjë, se është... Po së duhet në këtu që të bëjë. Unë yes, me atës e mërzit asë herë. Po sot e dhe jo fare. E rëndishtë. Po nisi shaka dhe mori kesh pasaj. Se njerë thua ta ishme të pasim. Dhe t'kapën në era e orbur, po tani duhet ndalohë. Në plako e me gjak e me shpirë të rezonajme. Kur erdi, jo, t'kapën në era shaka dhe se ndalohën dot. Edhe me ndonë që gazi e mandë dhe d'akord. Po kur erdi ajo arta e bastardoj fare, jo arta kjo... Vesa. Vesa, e bastardoj fare. Qa po ka gazi edhe hëp ja futit qeshmes. Po nga e dinde ajo që unë s'po foqa, nga e dinde ajo që kisha unë. Do të thot që kanë shkuar ne, kanë bëllë lafe, se e kuptonë, ato janë gjërat që të bëjnë nga cminit. Kanë diskutu dhe erdi si me vrapë, shu që mështi shpëton të situata. Edhe e gatshme, ndërkohë që edhe vesën. Nuk e besoj se vesa është vajzë e mirë, vladë, gjë vlajnë. Ajo që është ka qeshë shumë atë gjënë, ka që bu. Nuk e dinde fari që ishe prekur, gjë vlajnë. Më të gjozëm nëse unë i njoj, shof. Dekord, dekord, unë që ishe shprej që isha në dzef, po ishte i gjë që thash, ta njësë mamo. A e nuk e dinde që ti ishe në atë nervitën? Jo, unë do e galoja, po s'po më dinin. S'po lenin kohë, unë me dashme u që nuk u qoja do të, se do thoshe, a ike, do thonë dhe ike, a ike. A kupton, a e përdori një mënyrë shumë të poshtër në i moment shumë delikat. Tani e kishte ardhë, ishte emri në Suerës aty, tani ti si mundet të meresh me atë gjënë? A më kupto? Këtë drejtë. Kujdo nga ne, për shumë, ti vi një gjënë nga dikush nga jashtë, nuk mundet të talën me atë gjënë, por është, mund të talësh me atë gjënë. Të si atoj, ne ishim 5, në gjyrat ishin ndryshme, dikush e kishte bëjqë blu, dikush e kishte... Kuq dikush e ishte si roz, tani mu më kishin dhe në atë, e qërën si ka. Sigur unë marrë lullën e jërë. Ne asë pëstojmë asë jërë, se shëmë valentinë. Gje një rikëshu që jep lullë, dërgon lullë? Po jo, më qërë thutin asë jërë, po ku mi përnë, ku mi përnë. Ti qërë lullë unë? Jo, nuk i e qërë kur. Tho qërë, i gazë e bëjnë i tjede. Si kini farën e këto romantizmat falcët farën në njëtë në tonë? Jo, se në njërë mund t'ja qësh? Jo. Do të të jaqëve e falcët dhe? Jo, mërburë, ku i për, e ditë si suede e mërburë. Ku pranone t'i qesh lullje këtë, t'i qesh lullje, dhe t'i qesh... E rëshqite, dhe të, si e mirë? Jo, nga mëcuan janë dhe lullje. Po mirë, shiko, është me robë, me prejtë. Edhe jo si kletë më afe plek. Jo si kletë më madhë, zdoj që qonë lullë i dhe të vetës. Ne të dy nuk e kemi pas asë njerë, së kemi fut kërën kur një tjetë, së kemi thënë kur burë e gru. Janë të gjera që ne i kemi këshu, absolut, nuk i... Njëzës. Facitetet nuk i kemi prenu, fare në lidhën tonë, fare, zero. Në tjerë. Po mira, se jo gjithmonë kur i qonë lullë është falsitet, o bërse, me lidhe. Jo ti që digjo që... Spra nona e o lullë. Mirë, mirë, shtjeti që si kënë ndërtuar më rëdhenim. Për shumë, ka raste, për shumë, unë që të ngacmoj një gocë, se ti qoj lullë, se kam bërë kur, e, për rasme.
Po njëri që kam dash për shumë sot për shumë, po ti kam thua lule dhe në siklet, domethënë si a thosh ato te. Po ti ishim lidhën sot në këto kohë kështu edhe mund ndodhte. Po ne jemi lidh ka tjera që ishte turbo bur që tani ti çoj lule diku, lule që shiteshin skisht atë. Ku do merresh lule dhe merresh mbase atë ja çoj. Lucie Brezi ose nuk e ka pas në një këshu, e ke prasysh ne më shumë e kemi këta, mund të bëjmë ullëthim, mund të bëjmë i gjë, po jo... Okay. Po kur dalë që këte qa vështë, dhe bjesh botës dhe ratë e rotu, da? Kemi një plan, kërë ka boja, o vetë, sa e ka qenë vetëm ullëthim, o vetë. Bravo. Një shumë të bukur bashkë. Jemi shumë mirë, jemi. Jemi shumë bukur bashkë. Po se prandaj është ajo që pregem u kur është ajo në mes, se po mos tjetë ajo së pregem për gjera tjera. E ndjede. Që se kupton asë kjo. Për lene o gazë më tani, ti e din shumë që unë së të kam po me të keqe. E din mirë. Po vazhdo dhe gjatë, Rike, ti e kuptove këtë gjera? Unë vazhdova gjatë. Po vazhdo dhe gjatë, së përmbaron të. Po ti e din mirë që s'ta kam botë me t'keqe, ti e din. Po tani, rëndësi kjo është, si umorë përsa... Që e din që unë shakat që bëj me ty si kam me t'keqe ose me t'ofendu ty. Si që pëse t'ofendoj ty, jam personi më i keqë. Dhe gjojnë se kam. Ti ishe një moment që po e mbyllje. Dhe në atë moment edhe unë, isha duke, mos e diskutu se një moment thashti ti ka ti prish gjithë nga ato nervët, se po bëj një bastardin total. Në moment që e erdi Vesa, e t'i gjeroj fare situatën, edhe sa jo bërë shumë pak në krasime që kishtë bërë jo, për e ti treherë që eshim i t'ma dhe Fationi, edhe thamë që eshë për e Riges. Po jo për... Po jo me t'o fendu ty, o gazë. Po jam dakord, ma dakord, po si meret në Riges tani, më thuj mu të gjithë të tjerëve... Se kisha fare në mëndi as pjesën e familjes, as pjesën e Suelis, po fare më fare, fare në trurë.